Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se edhe emisionin Kënd Vështrim këtu në radiotelevizionin Adrianet. Unë sot jam me gazetarin Armin Shkurtin si dhe avokatin Altin Gogjaj. Mirë se edhe në emisionin. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jemi edhe në televizion, në fakt kaloj weekendet vazhdimisht këtu, po shqyt tash po ngrohet koha dhe do jemi më prezent. Sigurisht që çështja e parë ka të bëjë me listat e Partisë Demokratike që kanë shkaktuar mjaft debate. Zoti Shkurtë, do të fillojmë me ju. Si ju duken pra të parë? Unë nuk do të komentoj listën në vetvete, do të komentoj çështjen e parimit të listave. Domethënë, pse s'ka problem se komentoj ju? Po, eksakt, duke ditur që ti i ke kështu me kandar farmacie të gjithë. Unë do të them ajo që ka irrituar një pjesë të madhe të njerëzve demokratë dhe jo demokratë. Dhe pjesë që më shqetësonte mua personalisht është çështja e parimeve. Është ngritur një çadër në 18 shkurt. Për një republikë të re, do të thotë që ka patur një cënim të madh demokracisë dhe ishim të gjithë dakord me këtë. Pam që Edi Rama po shkonte drejt totalitarizmit dhe Basha ndërmori një nismë për ta përmbysur këtë sistem dhe ndërtonte një republikë të re. Ndërkohë që shohim, vim tek momenti fundit tek listat, vim tek marrveshja që u bë ekstra ligjore, u bë për te ligjeve, po mirë haç se fitoi Shqipëria me një gjë po themi të madhe. Ama nëse u shkelën ligjet për një gjë që po quhet e madhe, nuk mund të shkelet demokracia sistematikisht në një parti që pretendon që po lufton për demokraci. Dhe mënyra se si u ndërtuan listat, dhe jo lista vetvetëm shqetëson mua. Pra, edhe mendoj që edhe një pjesë të demokratëve brenda, edhe një pjesë të tjerëve, madje edhe një pjesë të militantëve që bëjnë sikur po e mbrojnë Bashën sikur e duan më shumë se ne. Faktikisht unë personalisht nuk dua as Bashën, as Ramën, as kënd tjetër, përveç të ardhmën e fëmijëve të mi, e cila në këto momente, shumë nga kryeministri i vendit, por tashmë edhe nga opozita, është sunuar në thelbin e saj, tek lirit dhe të demokracitë. Ka struktura partia, ka dhe një statut që si shta Zoti Imami është ligj, është depozituar në gjykatë. Dhe partit funksionojnë në bazë të atij statuti. Në qoftë se veprohet në mënyrë arbitrare që në ngjizje, çfarë prodhimi do kemi mbrapa? Ky është shqetësimi im i madh dhe parimor për listat. Dhe mua më ka dalë për fatin e mirë dhe të keq, qofse i shkon parimeve, i bie që jenë në rregull. Qofse shkelen parimet, sheh që edhe pse mund duket një gjë e mirë, edhe pse mund thuhet që shpëtoi Shqipëria, një gjë kundër ligjit, kundër parimeve asnjëherë nuk del me hajër. Çfarë parime janë shkelur zoti? Është pikërisht kjo, pra janë të kaluar institucionet e vendimarrjes partisë. Por mos thonë që për të mirën e Shqipërisë u mblodhën dy veta në mënyrë konspirative natën. Për të mirën e Shqipërisë, listat i kishte në xhep kryetarë dhe i nxori mbas afatit ligjor. Për të mirën e Shqipërisë, nuk pati transparencë në përzgjedhjen e njerëzve. Kështu që këto janë parimet kryesore. Listat e zgjedhësve do nuk do të kalojnë forumet e larta të partisë. Partia Socialiste më vjen shumë keq që po e them sepse opozita u ngrit dhe njerëzit kanë sakrifikuar, ama nuk pati kundërshtime. Pse? Sepse miratuan forumet, kaluan në mënyrë ligjore. Ata që donin ose që u larguan, a me dhuna, me mirëkuptim nga kryetari, nuk e di, ama kishte një pjesë politikanësh të vjetër që dolën dhe thanë ne jemi të lodhur, ne do japim rrugën të rinjve. Ndërkohë po do dolën mbrapa se nuk e dinin që s'do ishin. Pra duhej thënë, duhesh informuar më përpara. Tash duheshin informuar forumet. Në qoftë se do kishin vendosur forumet e partisë, natyrisht as zotja Imami, as zonja Topalli nuk do të kishin syefaqet e tyre për dalë mbrapa. Mund dilin thonin jemi pa kënaqur, po askush nuk do të ishte me ta. Kurse sot ka një pjesë njerëzish që thon dikush sot ka drejt, dikush sot s'ka të drejtë. Dhe ajo që ka ndodhur, pra çfarë do mbjellësh dot korrësh, ajo që ka ndodhur sot është një përçarje shumë e madhe në mes fushatës zgjedhore. Jemi në vlak fushatës dhe dy deputet aktual të Kuvendit të Shqipërisë kërkojnë largimin e kryetarit të Partisë Demokratike, gjë që nuk është as pak e mirë sepse teçohet poshtë në përstrukturë. Rigoze, unë besoj që lista është pasoja, pra, jo shkaku. Lista në fakt vërteton plotësisht që Partia Demokratike nuk është Parti Demokratike. Republika e Re është një slogan mashtrues që nuk bazohet në asnjë parim, asnjë standard. U vërtetua që ajo që tha Armiri që natën mblidhen njerëzit, vendosin se çfarë do bëjnë fatet e tjerëve, duke harruar elementin kryesor. Në një shoqëri normalisht vendosen disa rregulla. Dikush do të jetë polici, dikush do të jetë shefi, dikush do të jetë ky do të jetë ai. Por këto nuk vendosen se ju tek njërit. Po ka disa rregulla që njerëzit i vendosin dhe pranojnë autoritetin. Është si kur mbaron një lojë që
u zbatove rregullat, u bëre gol, u bëre kampion, por ama ke pres s'ke ç'bën, do e pranosh humbjen dhe kurje. Mënyra si e ka bërë Partia Demokratike procedurën e përzgjedhjes së kësaj liste, ishte në shkelje të plot statutit dhe i hoqi të drejtën për karrierë, me drejtat pa drejtë, këtë nuk hyn fare, as më intereson hiç. Një grup i njerëzve sa shuj deshi çefi kryetarit. Domethënë në Shqipëri ti nëse do të bësh politik, duhet të ketë për zemër kryetari. Pra në Shqipëri që të merresh me përfaqësimin politik, përfaqësimin e interesave publike, të jesh pjesë e rolit në shoqërinë shqiptare për të bërë ndryshimet ligjore, për të bërë atë që quhet politik. 3000 vjet e vjetër, më kupton? Ka 2600 vjet si fjalë. Duhet të ketë në zemër kryetari që natën ti shkon mend për ty. Apo jo? Ndodhi kjo, apo kam gabim? Pra standardi që përcaktoi Republika e Re është që kryetarit duhet të hysh për zemër, duhet të hysh për qef. Gjë më shëmtut vëlla se kaq nuk di të them. Ajo parti ka 100 meta, ka 100 probleme. Ata deputet që ishin aty kanë 100 mëkate. Ata që hoqën, ata që vunë, më kupton logjikën. Por nuk është ky problemi. Problemi është që u dha mesazhi publik që karriera politike në Shqipëri bazohet vetëm nëse të ka apo nuk ka qef kryetari, e para, e dyta. Ajo listë, mënyra si u paraqit dhe si u vendos është kundërshtim me ligjin. Që do thotë, është rrëzueshme në aspektin ligjor. Ajo listë ka shkelur ligjin, sepse sipas ligjit shqiptar, një organizatë që të veprojë duhet zbatojë disa rregulla statutit. Nëse një rregull statutit nuk zbatohet dhe ka efekte në vendimarrje më të gjëra, siç është ky rast pra lista, çdo antar i partisë ka drejt ta çojë në gjykatë. Dhe duke çuar në gjykatë bën pavlefshëm këtë listë, që do thotë edhe në KQZ shpatë pavlefshme për pasojë. Unë jam avokat me këtë punë merrem, e kupton? Që do thotë, nga aspekti dysh është e paligjshme. Elementi i tretë, kjo listë, mënyra se si e bëri kryetari, vetëm vërtetoi që gjithçka që kemi parë me sy deri më sot, gjithçka që ka ndodhur deri më tani, pra 2017-ën flasim, ishte një teatër i madh mashtrues, i Luzim Bashës me Edi Ramën për të arritur këtë ditë. Që do thotë, çadra, rënimi i Partisë Demokratike derisa u hap çadra, krijimi një kaosi të madh që mblodhi shumë njerëz. Vërtetoi që ishte streha e fundit ku mund të fshihej Basha, pas një rebelimi të mundshëm që më shpërthente që para 6 muajsh në parti, po të mos kishte çadër, kuptimin që e kishin kuptuar gjithë që kjo parti nuk ka asnjë kapacitet, se ka shkatruar çdo strukturë, s'ka një televizion të vetin, sepse nuk do. Nuk ka absolutisht asnjë komunikim ndërkombëtar, ndonjë PR me vlerë etj. Gjithë botën e ka kundër etj. Ishte streha e fundit ku të fshihej Basha dhe kështu të merrte kontroll partinë. Dhe kështu nga ana tjetër të vendoste si një teatr kukullash fytyra e njerëzish në data të caktuara që të kishin ata ndonjë rekord politik. Siç është rasti për shembull i atij të Shkodrës Gurakuqit, që në një datë caktuar 22 mars është Armir. 22 mars kur duhet festonte Partia Demokratike diçka dhe s'kishte asnjë aktivitet, s'ishte planifikuar asnjë, Armiri ka folur ditë para ditë më duket. Kam folur dhe unë ditë orë 22 mars në fest kjo çadrë. Është dhe... fal për shikuesit, është dita e fitores së parë të Partisë Demokratike dhe është festuar edhe në ditët më të zeza të Partisë Demokratike. Është festuar. Ndërkohë që vjet dhe si vjet jo. Jo, nuk kishte asgjë dhe ne thamë, ora s'ka fillon njerëz të reagojnë. U organizuam me urgjencë një takim që Luzim Bashë shpëtoi Henri Çelin. Sepse i solli Gurakuqin dhe sa uetist. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike e ka marrë vesh rastësisht në orën 2 të drekës. Sepse e kam pyetur unë. Ore dijo zgjë tha, pasi ora Altino tha, pas aktivitet tu tha. Sepse unë si Altin që nisi 2 mars kam qenë në Sarandë duke luftuar me Gramoz Ruçin në atë ditë, më kupton 92-shin, kam qenë drejtues i fushatës Ridvan Peshkopis kundër Gramoz Ruçit në Sarandë, më kupton? Unë kam pas gjithmonë si ditë këndshme, ditë nostalgjie që e keni përjetuar si thosha. Po pra, dhe atë ditë u zgjidh Henri Çeli i sjell Gurakuqin, atë Romeon që është ai, dhe i sjell ca student UET-s, dhe këta të fure PD-s që me vrap, dhe u sajua diçka. Doli doktori dhe Romeo Gurakuqi. Romeo nuk ka si lidhje me 80-vjetorin. Është nga këta listës që ka vënë Çili. M'fal Basha. Koncepti është që ne kemi të bëjmë me një çadër e cila shërbeu vetëm e vetëm për të justifikuar një plan. Një plan që dilë kjo listë, pa kjo listë nuk ishte e fundit. Se thonë që u bën çast të fundit, ai s'dinte se ta bënte. Jo. Ata emra që ka vënë vlla, i ka pas me kohë, ata që ka hequr i ka pas në plan se si do të ishte. Që do thotë, mënyra se si u vonua në orën 12 natës. Unë kam qenë aty në KQZ, më kanë filmuar, më kanë parë gjithë me kamera, duke marrë me sekonda se si shkelë ligji, 45 minuta shkelë ligji në KQZ.
që do thotë sipas ligjit quhet ditë tjetër. Se ka kaluar 12 natës. Ju kujtoj një fakt që kam thënë dha ditë live kur isha me kamera. Qytetarët shqiptar po i kaluan 30 ditë për shpronësimin e humbet drejtën e pronës, në kuptimin e ndryshimit verës së pronës. Ose futet në burg nëse vendimi merr fond prerë, nëse nuk e bën në sekondat e duhura atë dorëzimin në ora 3 për shembull, apo ta bëjnë në postë deri në ora 8 në Tiranë, po në qytet jemi takë deri në 7 apo deri në 6 kur mbyllet posta, më kupton? Pra, një qytetar i thjesht i humbet gjithë drejtat, futet në burg. Kurse këta e mbajnë zvarr vetëm e vetëm sepse kishin frikë se do ta ishin një deputet dhe ai do të dilte me një parti tjetër. Më kupton logjikën? Pra, një konspiracion mafios që unë s'po ta nxjerr emrin, unë s'po ta vëj atë se ti mos mdalësh atje. Pra, një histori vëlla që ata që na përfaqësojnë që do bëjnë ligjet tona, ata që do jenë fytyra jon, janë pjesë e një mënyre, një praktike kaq të shëmtuar, kaq të shpifur sa ti e kupton që të vjen të vjellësh kur shef se si kjo vota jote është përdhosur pa filluar fare procesin. Dhe unë sinqerisht mendoj si Altin që nuk ka asnjë arsye morale kurkush kurse se çfarë ndodh në procedurë për të bërë pjesë përkrase e kësaj gjëje. Pra, unë nuk mund të votoj dot në këtë formë. Më kupton? Sepse më shëmtohet të gjithë ajo që quhet respekti për disa të drejta. Këto të drejta mi janë shkelur edhe në përkëmbur që në parim, më kupton? Si logjik. Dhe shkurt i rikthehemi tek ajo që po thoje. Pikërisht për zotin Imami dhe zonjën Topalli që ka kërkuar shkarkimin e Bashës, domethënë, është morale një kërkesë e tillë domethënë në këto momente? Unë nuk mund të gjykoj sidomos moralin e askujt. Ata janë partinë e tyre, edhe pse unë jam themelus, por nuk jam antar i Partisë Demokratike. Siç bëjnë ata është çështja e tyre. Unë pasojat që shoh është që do të ndikojnë elektorat, mund të jetë nëse qëndron teoria që Zoti Basha është një mision vetë shkatrimit Partisë Demokratike, se duket pse është vetë shkatrimi, sepse teoria është e tillë. Me një PD të dobët, por në kontrollin e tij është shumë mirë dhe bëjnë pazarë shumë okollaj me Zotin Rama, siç u bë marrveshja edhe bashkëqeverisja që natyrisht pritet ndodh mbas 25 qershorit. Dhe me një parti. Pra ju po thoni që kjo gjë është bën funksion të pas 25 qershorit. Mbas 25 qershorit gjithë gjasat janë që këta do bashkëqeverisin. Por të gjithë treguesit deri më sot janë jo për forcimin e Partisë Demokratike. Domethënë, le t'i marrim që nga mbas humbjes në zgjedhjet lokale. Humbje që nëse kujtohet Zoti Basha doli dhe tha është fitore. Pastaj doli tha është humbje, pastaj tha do bëhet analizë. Pastaj nuk u bë asnjë analizë. Pastaj u tha nuk ka nevojë pse të ketë analizë. Pastaj u vendosën disa ose ishin ata drejtues që ishin vendosur Partisë Demokratike, por që nuk bën asnjë lloj veprimtarie, natyrisht sepse kishte një kryetar që nuk i vurin në lëvizje. Ama sot ata nuk janë në lista, sepse me gjasa janë ata që do të mbajnë peshën dhe përgjegjësinë. Do thuhet që nuk funksionoi Partia Demokratike, nuk funksionuan sekretariatet. Është një pjesë e madhe sekretarëve drejtuesve të departamenteve që nuk janë në përlista. Dhe që i bie tin ata përgjegjësia, pse? Natyrisht ai që ka hyrë për të bërë një karrierë politike, bën karrierën në parti, ngjitet forumet më të larta dhe pastaj bëhet deputet. Ose nëse janë këta përgjegjësia, pse jemi këtë gjendje, nuk janë në përlista. Dhe kështu lexohet sot. Kështu lexohet pse mungon sekretar organizativ, por i vet njerëzore në listë, drejtori të disa departamenteve. Pse Arberi Stani është në pozicion sekretari përgjithshëm pra numri 2 i partisë, është në pozicion listë shumë diskutueshëm. Diskutueshëm, nuk fiton apo jo? Po, po e themi diskutueshëm deri në fund, i themi se nuk fiton Arberi Stani atë renditje që ka. Pra, këta njerëz nuk po hyn në parlament, disa në mënyrë kështu demonstrative, disa në këto mënyra të tjera, sepse në tekst është që këta janë përgjithësia, ndërkohë që përgjithësia është e kryetarit sepse ai udhëheq. Dhe kjo parti ka patur të paktën 2 vitet e fundit, pra mbas humbjes së zgjedhjeve të kaluara, ka një paralizë totale gjeniale nga kryetari, pra mjeshtri i mos bërjes asgjë, e cila në çdo hap ka patur nga një Qaltini e ka quajtur me termin vetë sabotazh. Ka vetë sabotazh nëpër hapa dhe kemi mbritur tek ky vetë sabotazh i fundit, që duke reaguar në mënyrë po themi të dhunshme dhe i lanjose nda një grupi që quhen të vjetër, reagimi pritshëm ishte ky. Por ama, ky reagim dëmton Partinë Demokratike. Dhe ky dëm i Partisë Demokratike nesër do të thuhet, po ja se edhe u përçamne.
Ja se reaguan ata të vjetër, ata të kishin Republika vjetër. A ekziston mundësia që mund kontestohen nëse përfshiheshin këto figura të vjetra? Do të thonë kontestojnë elektoratin. Tani çështja e kontestimit ose jo kontestimit, natyrisht nuk ka lista perfekte. Por unë do marr listën e Partisë Demokratike, e Partisë Socialiste. Unë nuk e di dhe nuk t'jap dot gjykime, është listë e mirë apo listë e keqe. Po është listë e pa kontestuar, pse? Sepse ata ndoqën forumet dhe bën një show të papar. Dolën në një hapësir nga fati, pra nuk dolën 12 natës, po dolën në një kohë të caktuar gjatë pas ditës edhe thanë, Korça, një filani për këto merita është këtu, dy Fisteku është për këtu, tre, pastaj doli tjetri me listën e Fierit, pastaj doli tjetri. Pra, kaluan në për forume, natyrisht njerëzit nuk mund t'jenë të knaqur, se në një parti të madhe, të gjithë duan të jenë deputet, pra ka të pak dhe 3.000 kandidat për deputet. U tha që janë 1.500 që ka përzgjedhur populli me ato që kërkoj kryetari, që tha 1.700, tha, na bini propozime. Pastaj doli që thotë kryetari ka vendosur, po me këtë tallesh, kujt i kërkon propozime? Siç kërkoi propozime për Republikën e Re dhe akoma s'kemi platformë Republikës së Re. Rama ka dalë, sepse nuk ekziston. Rama ka dalë me disa propozime konkrete. Për shembull, Rama ka thënë që do kemi rritje ekonomike 5%. Pa, ka një shifër. Rroga mesatar minimale do të jetë kaq, pensioni do të jetë kaq. Cili është premtimi Republika e Re? Që është një kuti e ambalazhi i bukur, por ne s'dim çka brenda. Po shbosh. Po ne pas dim çka brenda, s'po themi, mund të jetë një gjë. Se mund të jetë një gjë më keq se bosh brenda. Por me këtë premtim që e jep shqiptarëve, i bën dhe këto proçkat e tjera dhe hyn në zgjedhje me një elektorat me atë miting që ishte për mua ishte faqazes. Unë Martini kemi qenë në shesh duke komentuar atë miting. Duke pritur që do ishte i tillë. Jo, duke zum dhe vendin fiksa aty ku mbaron. Till Altin, i till nuk e kemi pritur, ti jemi të sinqert. Un kam vënë me dim që ishte që do ishte ashtu, po kaq i bret. Domethënë që tiet mitingu i Partisë Demokratike, çelja e Partisë Demokratike pa flamujt Partisë Demokratike. Tiet mitingu çeljes i Partisë Demokratike pa simbolet të Partisë Demokratike. Tiet mitingu pa veshje. Ato që kanë qenë kapelet, ato gjërat e tjera. Ndoshta është mungesa e kohës, ose si mund ta shpjegojmë gjithë. Po ç'më duhet mua mos vllat, ne ti thua kemi dasëm, po tani mish nuk ka se vërtet më ke thënë që dasmën e kanë datën filan, po mungoi koha. A është i parti aq e madhe, sa flamuj ka. Bluza ka, kapele ka. Edhe sikur po themi që nuk i qepën të rejat, ka. Si kishte mundësi ishte gjithë ajo atje republikere, pse u gjetë koha për atë? Po të paktën një logo e Partisë Demokratike, përse ka dhënë jetën njerëzit 27 vjetë. Ka dhënë jetën, kanë sakrifiku jetën, se disa kanë vdekur, po disa janë roptuar për Partinë Demokratike. Disa kanë dhënë edhe burgjeve, disa kanë idealet, kanë mbrojtur unë për burgjeve. Dhe vjen aty dhe shohin një copë të kuqe Republika e Re dhe një kryetar. Dhe mirë, dakord, nuk ishin tjerat. Dieshi do hapesh e fushata. Si ka mundësi u bëi miting që u tha ishin 600.000 veta në shesh, 3 javë përpara, dhe nuk u bën as 6.000 veta në shesh të mitingun hapës. Se mitingu hapës në fund fare nuk është se do të bëjë një çudi të madhe, po mitingu hapës është demonstrim që ne kemi këtë lloj angazhimi, këtë lloj fuqie, prandaj bëjnë mitingje të hapse të partive. Ky u bë kështu. Pra, ja, më fal Altin, si po e mbyll se ky është muhabeti si thes me miell. Sa ti biesh, aq më shumë dalin në këtë histori, janë hapa të një pasnjëshme, të cilat nuk qojnë as në frymëzim, as në shpresë, janë veprime kundër vetvetes, të cilat në radhë të parë kanë demotivuar elektoratin për fat keq. Dhe unë demokratëve do t'i thoja, në qoftë se keni ndonjë si themi hakmarrje ndaj Zotit Basha, ju lutem votoni Partinë Demokratike. Sa më të mirë ta ketë rezultatin Partia Demokratike, aq më i dështuar është plani Bashës për ta dëmtuar këtë parti. Pse? Sepse ajo që po shohim, duke filluar që nga mënyra se si u përdor çadra, se si u mbyll marrveshja, si po bashkëqeverisin dhe si duan të bashkëqeverisin mrapa, është një PD e dobët. Një PD e fuqishme mundroi skenën politike, mendoj unë. Zgjoxhe? Unë ndaj marrveshje. Qëndroni kësaj. Jo, ndaj marrveshje 100% të njëjtin opinion kur vjen puna për atë që po ndodh. Ata që diskutojnë ikën sa të vjetër dhe erdhën sa të rinj, gënjejnë. Nuk kanë ikur sa të vjetër dhe nuk kanë ardhur sa të rinj. Pse? Sepse nuk mund të quaj unë që ikën sa të vjetër kur rinjën Spollo dhe Tranchev aty, apo. Nuk ka logjik. Më dhan ministra si Gen Spollo, apo jo.
çfarë standardi është ndjekur po ta analizojmë listën? Këtë duhet të analizoj. Pra, po të kapësh ministra dështuar, nuk e dija që pas ka qenë politike dështuar e Ministrisë Financave dhe pas ka qenë politike sukseshme Ministria e Genspolos. Këtë nuk e dija, hera para që e gjetë. Nuk e dija që quhet e dështuar një institucion i PD-s në 2013-ën dhe që ka e sukseshëm një institucion tjetër. Më kupton? Unë di që Bashkia Tiranë ka qenë institucioni simbol i dështimit në gjithë Shqipërinë. Në zotit Bashkë? Po, absolutisht. Nëse do të marrim modelin e një institucioni që ka dështuar në zgjedhjet e 2013-s, kjo quhet Bashkia Tiranë. Unë kam qenë në Bashki Tiranë dy muaj. Kam qenë nga brenda dhe kam parë dhe kam ikur nga bashkia, kam dhënë dorëçe, që kam ikur nga të parë, i gjashtë kam qenë në borderon e regjistruar në korrik 2011, kam dhënë dorëçe dhe thash ika se unë këtu nuk erdha me gjithë punë, nuk thëra me bonë e punë dhe këtu nuk ka planir me punu, thash dhe ika. Është dorëçja ime ka dhe Erion Velia për shkak të kundërshtarit im, e ka aty në protokoll, ta gjej, ku thuhet tekstualisht, ika se këtu rani det, që solla unë. Unë nuk mund të rri pa idetë mia këtu. Dhe ika sepse pashë nuk do kishte planir me punu. Dhe Bashkia Tiranë 2013 ishte simboli i një institucioni dështuar. Pra, Basha që drejtonte këtë bashki, 11-15. I vend gishtin, 11-15. 11-15. Po, 11-15. Po kanë për 2013-ën në zgjedhjet parlamentare, okay. Me që po merren këto kritere. Do të thonë, Basha i vend gishtin po themi Ridvan Botës, i vend gishtin po themi Arben Imamit, i vend gishtin Myqyrim Trakudit, i vend gishtin gjithë ministrave. Po jo Basha. Duhet ta veshin forumet. Më kupton logjikën? Sepse nuk ka akt imoral që më i dështuari t'u vegishtin të tjerëve duke thënë jeni dështuar. Më kujton atë historinë që një prostitut në bordello i thotë, unë jam më ndershme se ty, i thotë një tjetër, por kur kjo është më gjenerozia në aspektin e të qenit prostitut. Por e kam fjalën këtu që ka mungesë totale morali me vengishtin Basha, ministrave të korruptuar, apo të dështuar, apo që mbajnë kosto nga 2013, apo jo. E dyta, në 2015-ën ne e dim shumë mirë që kur iku Basha nga bashkia morën qafë dhe Alim Kosovën, apo jo. Sepse gjithë kostën e Bashës paguajnë Alim Kosova dhe dështoi dhe Tirana, apo jo. Pse them këtë? E them këtë sepse kemi në listat për kandidat. Po pra, e them këtë sepse Basha është personi që i fundit në radhë duhet kishte të drejtë morale të ishte të vjetrit, prandaj ta lënte forumeve. Më kupton logjikën? Dhe në qoftë se kishte një akt të parë moral, duhet thoshte, "Ore, kë do vëm, do mbajmë, do vëm." Unë siguroj, e justifikon me mungesën e kohës, domethënë. Jo, e të lutem tash se unë jam marr gjithë jetës me zgjedhje që në 91-shin valla. Unë kam qenë angazhuar me zgjedhje gjithë jetës. Kur ndodhi marrveshja mes Bashës dhe Ramës dhe sa kohë pati. Po jo, mërbu, unë kam çike këtë duke prit me celular, ata ishin dakord, Basha nuk ishte mbyll akoma me të tjerët, dalën nga PD-ja sepse kishte frikë që dilte. Të çon të listën dhe të regjistroheshin KQZ. Më kupton logjikën? Më fal të them vetëm diçka të lutem. Po. Blerim, këto nuk janë zgjedhjet parakoshme që e zun Bashën nga fil. Zgjedhjet zgjedhjet janë shpallur me kohë dhe lista kishte kohë mundësi një vit. Ti ishte debatuar sa, nuk po themi 4 vjet. Një vit vëlla. Ose 2 vjet që nga zgjedhjet e kaluara. Një vit vëlla. Po kishte që nga dita që hyn çadër e mbrapa, zgjedhjet diheshin që do ishin nuk do ishin 18, do ishin 18. Datën e prisëm korrikus në 7. Po natyrisht, nuk është se në këtë listë, për shumë, ndruan 5 emra. Shpa të gjua që listat bënë qas fundit, një du të njëtë për elektoratin 6 muaj rësht, që të futet në zgjedhje, më kupton, du të ishin të përgatit. Për kam këtu fjale, se duat... Zotë të shkurti se ndërprem, do shtë pa... Jo, s'mu ndërprem, në ndërprem, unë altini për shërgë... Më ndërprem mua, Forumet ishin të nevojshme, domosdoshme, pikërisht për të marrë filtre, dhe unë të siguroj një gjë dhe këtë e them para gjithë publikut. Nëse do të ishin bletë forumet për të diskutuar të vjetrit e të rinjt, i pari që do e hante plumin e heqes, kuptimin figurativ fjalës, ishte Genspolo. Futun PD dhe pyet. Nëse ka një fytyrë më antipatike për demokratët, dhe që ja vjen gjithë gishtin për shumë e shumë gjëra, në shumë e shumë kohë, ky është Genspolo. Genspolo vla, lis sigurt. Pse, dhe shpegoj pastaj, po marë raportin e listës me... Alti, më falë, ka një të vjetër, shumë të vjetër, që është ishë kryetari Sali Berisha. Pse s'pa dhe guzim Basha ti ishte Sali Berishën? A ishe kryeministër Berisha? Se i bësh revolucion për da partis e mërqës... Mi më dhe kort, po nuk mund të bësh e skeqi që dhësht e poshë që në zbe ose si amandë dhësht e poshë Gjermani. Do të shkurti këtu, ka pasur miratimin e zotë Berisha për të listë? Nuk e di, unë nuk duha tyke këto teoritë konspirative, diskutohen shumë teoritë konspirative, se ka i gjë, e kemi vulgarizuar konspiracione se s'na e mbanë me këtë punë. Ka konspiracione,
Por unë nuk e di dhe nuk kam të dhëna nëse ka gisht Zoti Basha, Zoti Berisha. Zoti Berisha ka thënë, është ekskluzive kryetarit dhe kryetari ka marrë përsipër që është e vetja. Dhe me që ka marrë përsipër, prandaj po merrim me të. Nuk është se Berisha ka thënë, ose si jam dakord, ose jam dakord e tjera tjera. Berisha që herët ka thënë, unë po më vunë në listë, dakord, jam, do e tisha deputet. Dhe kam vënë të shtatin në listë. Bile ka bërë Lolita një gallat me atë punë që kur e pa doktore, tha ushi qyrë, tha që së mbas ka e që kunati. Humor me këtë gjë. Do të thënë, deri më sot nuk ka, ne kemi hamëndje në tavolina, po këtu nuk mund ta themi është apo jo. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, për cilën Berisha ka thënë është ai, për cilën ai ka thënë i marë unë, sot ka thënë në miting që si heq aspresin asaj liste. Ashtu. I cili, me arrogancë të papar. I cili është në marveshje, mos harrojmë, me kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Në marveshje fshetë që asnjë nuk e di, po pra, se që kanë thënë e që kanë bërë, se vete kanë bërë të fshetë, apo jo. Ja, atere, do themi ne ka gisht Berisha. Mund themi që ka edhe, ku të gjohën, si që kanë thënë, kanë ardhë rusë këtu, kanë ardhë, ku të unë. Po, përgjësit i ka marrë kjo zotria, dhe prandaj po të gjykojmë atë që i ka dalë zotë. Në qofë sa i do dalit dhe thoi që është Sali Berisha, a gjykojmë Sali unë. Të këthemi ke argumenti që kësha, koncepti është që ajo list, nga mënyra se si hoqi disa njerës, ajo list nga mënyra se si vuri disa njerës, vetëm se vërtetoj, një nga tezat e mia kryesore që kam vite që e them. Nëse hyn me thellësia asaj liste, ajo list kishte si qëllim pikërisht përçarjen e Partisë Demokratike. Unë jam pro tezës Armir Shkurtit që Basha po saboton me çdo kusht rezultatin e Partisë Demokratike. Dhe kjo nuk po ndodh sot. Kjo ka që po ndodh që në 6 dhjetor 2014. Kam shpjeguar në këtë emision edhe më përpara fakti që dhe 22 nëntor 2014 PD-ja doli e gjitha në rrugë dhe u pretendua që PD-ja do të ishte në 8 dhjetor përballë kryeministrisë me Ballanie. Për të rrëzuar Ramën dhe sapo kishte filluar që të mos mante më i pilafi, por PD-ja ishte akoma trime. Njështë akoma me vlerë, por kishin guxim më përballë. Akoma s'kishte filluar arrestimet masive të policisë që të mbushnin komplet burri. Sapo kishte filluar? Punë një muaj. Punë 20 ditë që policia kishte filluar të arrestonte njerëzit për energjinë elektrike. Dhe po ta them me sinqeritet, e kam thënë gjithmonë këtë gjë, erdhi George Soros me urgjencë në Shqipëri, sepse në raportet ndërkombëtare rezultoi që Shqipëria ishte prag krizës. Erdhi George Soros, shkoi në zyrën e Bashës, bëri marrëveshje, u anullon gjitha protestat, doli Genspolo, tha shifmi ende nga marsi për protesta, dhe që nga ajo ditë e deri më sot, reforma ndrejtësimi me firmën e Bashës dhe George Soros. Me firmën e Bashës dhe George Soros, dokumenti ka dalë në gusht 2016 nga WikiLeaks. E kene të gjitha faqet online, përveç televizionit që e censurojnë nuk e hapin këtë live. Mjafton të shkruajnë njerëzit DCLEAKS, të shkruajnë Lulzim Basha Soros dhe u del më njëherë dokumenti i Bashës me George Sorosin për reformën drejtësi. Dhe që në atë kohë u vendos që këta janë bashk dhe un kam deklaruar 2 vjet më parë që ta do bëjnë qeverit bashkë 2017-s. E ke në video, po të futesh profilin tim, intervistën tim me Agon Çenën 2015. Betës për të parë. Një sekond Altin. Këtë as Altini është profet, as ne tjerë që kemi thënë. Është çështja se vetë nga brenda Partisë Demokratike, në atë periudhë doli nga autoritetet e Partisë Demokratike, nuk është çudi një bashkëqeverisje PD PS për të mirën e Shqipërisë. Është thënë vitin 2015. Dhe këto kanë qenë indikacionet bashkë me këto Unë kam thënë vllai intervist, e ke me zë me figurë. Kam thënë në 2015-ën që do bëhet një krizë në Shqipëri, Partia Demokratike do shkatërrohet në atë farfeje sa të justifikojë një bashkëqeverisje me Ramën. Këtë janë fjalë që unë kam thënë në televizion në 2015-ën, do bëj një qeveri të përbashkët dhe këta do punojnë bashkë dhe do qeverisin bashkë ku Rama kryeministër dhe Lulzim Basha vetë kryeministër. E vetmi rrugë që ta bëjnë këtë qeveri të përbashkët është vetë shkatërrimi i Partisë Demokratike dhe rezultati i saj. Këto i ke video me zë dhe me figurë të 2015-s, i ken profilin tim apo në Agon Channel. Jan fakte, nuk janë që un po i them sot. Dhe tani më fal, na ruaj këtë. Mund të thojë në 2015 mbetet për tu parë, jemi 2017 po e shohim. Ruajt lutem këtë emision, sot jemi 31 maj, apo jo? Po. Që ne po themi, këta do të bashk qeverisë mbas zgjedhjeve. Po sot Basha. Do të jetë një qeveri PS PD. Mbajeni, ta shohim më vonë. Pse? Sepse e gjithë kjo trajektore na çon atje. Sepse Soros i ka mbrapa. Domethënë, ka dhjetra fakte dhe prova që ne kemi thënë dhe njerëzit na kanë besuar.
Por ka ardhur një ditë që gjithë ata e besojnë. Dhe kur kemi nxjerrë atë video në vitin 2015, dhe ja them me sinqeritet, njerëzit ngelën gjithë. Pse? Sepse u vërtetua që asnjëherë s'kishim futur kot. Gjithmonë kishim thënë të vërtetën. Pse kemi thënë të vërtetën? As profecia asgjë u burtë, as parashikim asgjë. Thjesht ne dim faktin. Më kupton logjikën. Ne kemi të dhëna që ata këtë marrëveshje kanë bërë. Ne vetëm themi të vërtetën. Dhe arma jonë e vetme që na thonë që ju po parashikoni, është ne po ju themi një fakt që ne e dim. Dhe njerëzit kanë vështirë ta pranojnë, sepse po ta pranojnë i bie të rrëzojnë të gjitha gjërat që kanë thënë dhe që po bëjnë. Se kuptojnë që është një teatër i madh, që Lulzim Basha ka bërë këtë teatër. Reaksioni që po ndodh Partinë Demokratike, ka shkruar shumë mirë Djarmir Shkurti, është ajo që donte Basha të ndodhte. Por të justifikuar dështimin, pasi plani Bashës është shkatërrimi i Partisë Demokratike. Unë dje në ora 10 të darkës kanë bërë një dalje video online, live, në atë që ne quajmë në Facebook Antisoros TV. Dhe kam shpjeguar që Lulzim Basha është një vegël e George Sorosit, i kapur nga George Sorosi, sepse i kontrollon jetën atij njeriu, pasi ka dokumentat e pasurisë Lulzim Bashës, që janë lëvizur nëpërmjet kompanive të Sorosit në gjithë ato vjet. Dhe nuk bëhet fjalë për sot, nuk bëhet fjalë për 2014. Është një dokument i George Sorosit i 2013-s në Amerikë, i publikuar nga një fondacion amerikan, ku del transkripti i një bisede që është bërë midis përfaqësuesit të parë të George Soros, Jonas Rollet, që ka qenë në kratë të djathtë George Soros kur është takuar me Lulzim Bashën. Ky është këshilltari politik i Sorosit, ku i shpjegon një fondacioni amerikan në New York që në Shqipëri Soros i kontrollon të gjitha dhe nuk ka frikë nga opozita shqiptare, sepse ka mësuar nga skenari gjorgjan, nga agjenda gjorgjane që e ka bërë Sorosin të mësoj që të mos e bëj opozitën kumë ta ketë me vete. Dhe aty shkruhet tekstualisht që nuk kanë frikë nga opozita shqiptare, sepse kanë nxjerrë mësime nga Gjorgjia. Është dokument i George Sorosit 2013, jo 2014, kur ka ardhur George Sorosi në Shqipëri. Dhe kjo lidhet me fushatën e Lulzim Bashës 2011 për fushatën që u bën atko. Fushatën e Lulzim Bashës për kryetar bashkie e ka drejtuar stafi i Sorosit, që Basha sot e ka kraun kryesor, që ishte Besnik Alia, ishte Enri Cili, Grida Duma. Kjo treshe përcaktonte të gjithë rregullat e lojës së fushatës Lulzim Bashës. Dhe është vërtetuar mbas shumë kohësh që mbrapa gjithsa historia qëndron Andi Dobrushi, drejtor i Fondacionit Soros, shumë njerëz i dinë arsyet pse është ky emër, dhe Lulzim Basha është një vegël, njësoj si një kukull në duart e Sorosit, që ai po zbaton një agent diversante, do ta quaja tradhëtare, sepse do t'ju jap sot një fakt që i vërteton të gjitha historitë që sapo ju shpjegova. Shqiptarët kanë pritur kur fitoi Trumpi, duke qenë një histori e Ramës me reagimin anti-Trump apo jo, që të kishte një lloj reaksioni apo jo. Kurse ne televizion anti-Soros shpjeguam publikut që këtu është sekreti i suksesit, sepse nëse do shfrytëzohet rasti Soros në Shqipëri në kuadër të një fushate amerikane që ata kanë me Sorosin atje, ne mund të jemi në një situatë interesante që atyre tuleverdis për interesat e tyre, po që po të përdoret mirë nga Shqipëria, do të ketë një efekt edhe në Shqipëri. Dhe u përpoqëm me muajt të tërë dhe kujtuam se Basha ndroi rrugë për hir të presionit që i bënte Sali Berisha dhe ne nga njëra tjetër. Dhe ai filloi kështu GKM ta përmendte Soros. Mësuam që e kishte refuzuar, dëgjohet atë gjë publiku, kishte refuzuar dy kompani amerikane të nivelit të lartë profesional dhe kontakteve të drejtë për drejta në shpinë e bardhë, Washington, në Senat dhe në Kongres. Kishte refuzuar këto dy kompani që ishin pranë Trump dhe ato njëri erdhi dhe Shqipëri për kontratë në 10 dhe 30 ka qenë Tiranë, të cilat erdhin me agjent të sakt të përdorim Sorosin si rast që ta bëjmë interesante çështjen shqiptare në Washington, dhe mori një kompani të dorës së tretë pranë Ted Cruz, rivali i Trumpit. Më dëgjoni me vëmendje. Mori një kompani të dorës së tretë të Ted Cruz, rivali i Trumpit, për të influencuar këtë Trumpin. Dhe kjo kompani e niveli tretë, pra e niveli çu, pa pik peshe, pa pik gjëje, ishte alibia që ndërtoi Basha, sikur po punonte në Amerikë, për të shfrytzuar konjunkturat amerikane të raportit që ka administratorët amerikanë me Sorosin, si një rast për Shqipërinë të ofruar nga ne si lëvizja anti-Soros si argument për vite me radhë, dhe sidomos këto 6 muaj, na mashtroi zyrtarisht në të gjitha format e mundshme, vetë Lulzim Basha personalisht, na vuri në gjumë duke na gënyer sikur po lëbonte, dhe në fund fare para një jave gjys,
mësuam të vërtetën. Lulzim Basha kishte bërë një akt tradhtie kombëtare do ta quaja, pasi kishte lobuar që çështja e Sorës në Shqipëri të trajtohej si çështje ballkanike dhe jo shqiptare. Çfarë do të thotë? Të trajtohej njësoj me çështjen e Maqedonisë, Serbisë dhe Greqisë. Ku dihet shumë mirë që antisorosizmi atje është një frymë e lidhur me ortodoksinë konservative politike, e cila është e lidhur me ndjenjë fije me atë që është politika ruse. Që do thotë, antisorosizmin pro-rus të Greqisë, Maqedonisë dhe Serbisë, Basha e bashkangjiti me problemin antisorosizmit në Shqipëri. Për ta shkatruar si kaos dhe normalisht në Washington, pati një reakcion nga Departamenti i Shtetit, duke thënë, ky lloj antisorosizmi është anti-amerikanizëm. Ndërkohë që e vërteta në Shqipëri është krete kundërta, pasi kjo qeveri e rilindjes sponsorizon, mbështet, fuqizon një propagandë anti-Trump, anti-amerikane prej 6 muajsh në nivelet më të tërbuara, që do thotë me fjalë tjera, ne kemi të bëjmë me një qeveri shqiptare, me një politikë të rilindjes, pra me një network të Sorosit në Shqipëri, i cili sponsorizon në mënyrë agresive një politikë anti-amerikane, një politikë që krijon panikë me fjalën Trump. Të vazhdueshme, mjafton të futesh televizione, të futesh në mediat e rilindjes, aty ka lajme pafund që përhapin panik, kanë shpikur historisë kur Trump ishte anti-shqiptar, ishte pro-serb, çfarë nuk kanë bërë e çfarë nuk kanë lënë pa bërë. Pra, në, apo Edi Rama për shkakun që votoi kundër strategjisë nukleare të NATO-s kundër Amerikës në 10 vjetor. E shumë e shumë histori tjera, pa ku dua dal. Dua dal që duke qenë se ne kishim një pasuri elektorale që ishte sorosizmi si anti-amerikanizm, sorosizmi si anti-trumpizm, Basha çbëri e ktheu anti-sorosizmin në linjat balkanike pro-ruse, si argument pra, si argument, më kupton? Dhe kështu e sabotoj kauzën anti-Soros, dhe kështu sabotoj çdo lidhje me Trumpin, dhe këtë e bëri për llogarit të Sorosit, sepse dua t'ju kujtoj që kur Basha ka vajtur në 20 janar në ceremoninë e inaugurimit të Donald Trump në Amerikë, në Washington, ka shkuar i shoqëruar nga ABI Podestës, pra nga stafi Podestës që ishte armike e Donald Trumpit, ka shkuar tek Trumpi në Amerikë 20 janar. Dhe ka refuzuar të marrë pjesë në një takim të organizuar nga njerëzit pranë Trumpit, pranë kjo organizatë Red Voters. Se duhet dalë diku. Duhet dalë kë argumenti që tha armire që parë, është vetë sabotim vla. Sabotuan të vetëmen pasuri elektorale që kishin përballë një media të kapur, përballë ndërkombëtarëve të kapur, përballë një shoqëri civile të kapur, përballë një networku gjigant oligarkisë sorosiane në Shqipëri. Ishte mundësia për Amerikën me Trumpin. Kontraktuan një kompani të nivelit fundit pas një vlerë dhe kontraktuan duke devijuar, duke mashtruar, duke manipuluar strategjinë për të shfrytzuar sorosizmin dhe antisorosizmin, duke e sabotuar antisorosizmin shqiptar, duke e trajtuar si një problem ballkanik dhe jo shqiptar, dhe duke e trajtuar si një vagon të lokomotivës maqedonse. Dhe ju e dini shumë mirë që çështja e Maqedonisë ka bërë buj, apo jo? E Sorosit dhe anti-Soros, apo jo? Vizita të Kongresit Amerikan dhe në shkrimet që bëshin në botë për Maqedoninë kishte edhe një rresht për Shqipërinë. Pra, më fal se dua ta shpjegoj këtë. Pra, çështja e japim fjalën e zotit të shkurtit. Jo, lutem. Pra dua të shpjegoj që sabotimi i Lulzim Bashës është thelbësor, nuk është sipërfaqësor, nuk është një zgjidhje e gabuar, nuk është një gabim apo një egoizëm për pushtet, është një agent shumë vjeçare e vetë shkatërimit të Partisë Demokratike, dhe unë këtu jam Durrës, kam një audiencë më të madhe Durrës se çdo qytet apo jo. Ku çdo durrësak e di që këtu po do të shkatërrohet apo jo. Këtë e di çdo durrësak apo jo. Këtë e di çdo durrësak se si u shkatërru fushat elektorale 2015 apo jo. Po pra, jemi 2017 në njëta histori apo jo. Që do të them, nuk është padashje, këtë dua t'u shpjegoj. Ka fakte dhe prova tashmë që vërtetojnë që Lulzim Basha është një spion, është një diversant i Sorosit për të shkatërruar partinë e tyre. Dhe kjo është arsyeja. Kjo është arsye që unë si Altin as më shkon mend me votu për Lulzim Bashën. Do të vej kryqja sa e fletës votës. Pavarësisht Armiri ka drejt kur i thotë. Zoti Goxha, a kishit prishmëri për të qenë 93-shin për të zgjedhur nga Partia Demokratike si avokat i popullit. Unë e kam dashur shumë vetëm para pak kohësh kur ka bërë marrveshjen Basha me Ramën Underground të përdorja vulën. Edhe kam shpjeguar, mos duhet karrika, duhet vula. E doja vula avokatit popullit vetëm për një motiv. Të raportoja në Washington dhe Bruxelles
të raportojnë në Washington, me vullën e avokatëve të popullit, atë platformë që kam shpjeguar në parlament në janar. Të gjithë dinë që kur kam aplikuar unë për avokat të popullit, i shanset për të bërë ishte zero. Zero. Kam aplikuar vetëm për të shkuar në parlament, për të institucionalizuar një platformë kundër oligarkisë rosiane, për platformë e avokatit të popullit kundër diktaturës oligarkisë rosiane. Kjo ka qenë qëllimi vetëm që kam aplikuar, kjo ka qenë e gjithë spektakli që doja të bëja, dhe u ndalua me kërkesë nga Fondacioni Soros në 15 nëntor, ku Fatmir Xhafi u drejtua Sorosit, pezulloi konferencën, atë seancën dëgjimore, dhe i erdhi një letër nga Fondacioni Soros në 20 dhjetor. Dhe kështu u rihap gara për të bërë avokatin e popullit duke shkelur ligji, pasi isha vetëm unë dhe Gjitozani për t'u djegur. Duhet digjeshim ne që të futesh i tjerë. Ne ishim djegur, pra ata kishim frikë platformën kundër diktaturës së oligarkisë sorosiane. Pra një dokument institucional tek avokati i popullit. Tani publiku nuk e ka idenë çdo thot vula e avokatit të popullit. Dhe ka drejt. Pasi nuk është përdorur ndonjëherë. Vula e avokatit të popullit është dokumenti më i rëndësishëm që shkon në Bashkimin Evropian dhe në Washington, në Kongresin Amerikan, në Komisionin e të Drejtave të Njeriut të Kongresit Amerikan dhe në çdo shtet të Evropës që lexohet me prioritet të parë nga Shqipëria. Që do thotë, nëse avokati i popullit bën një raport për gjendjen e drejtave të njeriut në Shqipëri, lexohet me prioritet maksimal për Shqipërinë, pra për Shqipërinë. Që do thotë, vlera e atij raporti është maksimale. Unë doja të bëja një raport që tregoja që për 4 vjet çdo informacion që ka shkuar në Evropë dhe në Amerikë është një mashtrim. Pasi janë fshehur, janë falsifikuar të vërtetën e Shqipërisë nga të gjitha mediat në anglisht, nga të gjitha institutet e think tank-ut sorosian në anglisht, nga të gjitha institucionet e shoqërisë civile anglisht, me suportin, me mbështetjen e plot të kolonës së 5 të Sorosit, Partinë Demokratike, të kryesuar nga Gens Polo, Grida Duma, Jurita Baku, Gerti Bogdani dhe Besnik Alia, të cilët kanë raportuar duke mashtruar dhe Balda Bregu, kanë raportuar duke mashtruar në Evropë mbi të vërtetën e Shqipërisë dhe duke favorizuar se raportet besueshme përmendet të lutem ta marrë mos fokuso pa mbaruar se ikën argumente. Pra kanë refuzuar të shpjegojnë të vërtetën e Shqipërisë dhe kanë certifikuar raporte që e tregojnë të vërtetën e Shqipërisë të mirë mashtruese. Avokati i popullit ka një vul. Ka një vul që ka një fuqi spektakolare, që asnjë nuk e di. Këtë e di Luzim Basha, këtë e di unë dhe pak njerëz. Por ne që merremi me këtë fushë e dim të gjithë që ajo vul mua më duhej për të raportuar në Washington para zgjedhjeve se si oligarkia sorosiane kishte instaluar në Shqipëri një regjim që shkel me themel të drejtave të njerëzit për llogarit Faltamar, të lutem, për llogarit Sorosit dhe argumentat që un kisha vënë në atë raport lidhen shumë ngushtë me atë që intereson kongresmenëve dhe senatorëve republikan anti-Soros të Amerikës dhe vetë shpisbar. Pra un kisha ndërtuar gati një skem për të krijuar atë që quhet një goditje menjëhershme e cila ndodhte para zgjedhjeve. Bashas, kjo i thënë erë gjithë skemën e falimentimit dhe të skenarit të shkatrimit. Dhe për këtë arsye Basha u detyrua të shkeli ligjin e avokatit popullit, të vendosë avokatin e shtëpisë vet, avokatin e shtëpisë vet, ose më saktë avokatin e oligarkisë, avokatin e fullanit. Pra kur unë bëj avokatin e protestuesve anti-fullan, ai është avokati ai fullanit, i robin e shtëpisë, pa një avokat shumë e mirë e oligarkisë. Një avokat e njerëzve të fuqishëm të Shqipërisë, e Luzim Bashës, Edi Ramës, Ali Berishës, e fullanit të tjerëve, pra avokatin e të mëdhenjve, shkoi e vuri avokatet të popullit, më të mjerëve. Më kupton? Po këtë e bëj duke shkel çdo ligj. Dhe ku është një shprehje shumë e bukur që karma is bitch kur thuhet? Është që këtë listën e shkelis ligji kanë firmuar gjithë deputetët që i Zori Basha e shloi. 50 para se ishte ajo shloi. Edhe zonja Bregu që e përmendët se ishte pjesë e Sorosit. Bregu smerëm, Bregu ne konsideroi kam konsideruar gjithmonë një nga pikat më të forta të Sorosit në Shqipëri dhe ajo është gjithmonë nuk u përfshin në listën e. Po sepse Bregu ka pas gjithmonë këtë agent, të jetë oponenca e Bashës, opozita e Bashës. Sorosi ka luajtur gjithmonë me dy pora. Pra është e projektuar një gjë tjetër. Sorosi Ben Blushi me Diramën, identike. Është e njëjta skem Sorosi. Ben Blushi është nga njerëzit e Sorosit në Shqipëri. Një nga njerëzit për shembull më shumë duhet zihesh në Facebook me simpatizantët e Blushit për Sorosin sesa me ata të PS-s. Më shumë e mbrojnë Sorosin simpatizantët e Ben Blushit sesa ata të PS-s. Ta them me sinqeritet këtë gjë, se unë jam shumë aktiv në rrjetet sociale. Me Blushi është një lojë e Sorosit për majtas. Balda Bregu është e njëjta gjë si Blushi, djathas. Është një lojë, është një teatër e Sorosit. Pra, kjo është ajo që doja t'ju tregoja, t'ju vërtetoja që para Armiri. Basha ka një agent, të shkatërrojë Partinë Demokratike, të marri sa më pak vota
dhe të justifikoj qeverinë e përbashkët. Nëse ai dështon këtë skem, merr valixhet, merr miliarda dhe ikën nga Shqipëria, gëzon jetën. Sa i kurrë se ka marrë këtë punë si një aktivizëm që fitoi. E ka marrë dhuratë. Dhe ai ka shërbyer networkut ndërkombëtar të Sorosit në mënyrë perfekte, duke shkatëruar opozitën e Partisë Demokratike që në dhjetor 2014, duke braktisur opozitën në përburgje, duke braktisur opozitën në papunësi, duke i braktisur gjithë, duke i braktisur gjithë njerëzit, sepse qëllimi ishte që njerëzit të shpërohen, ta lënë Partinë Demokratike. Kam ardhur te ky emision, kam thënë para 2 vjetësh, sepse Basha kam plan ta degradoj Partinë Demokratike. Dhe t'i bëj një të dëshpëron dhe t'a braktisin atë. Dhe unë i bëj thirrje, mos e braktisni PD-n. Shkoni dhe nxjerrni zvarr Lulzim Bashën, i cili është spioni që po shkatron partinë tuaj. Është një pazar. Një sekond, zati, një sekond, jo, kanë një motiv, kanë një moral për ta nxjerrë zvarr, siç thotë, s'ia ka kërkuar vetë zoti Basha. Në qoftë se unë hyn zgjedhje, tha, me Edi Ramën kryeministër më merrni zvarr, tha. Kështu që të paktën këtë premtim demokratët mendoj ta mbajnë, t'ia realizojnë këtë ëndër zotit Basha. Ta marrin zvarr se po hyn me Edi Ramën dhe pa qeveri teknike. Tjetër çka kishte pyetur. Si ndër themeluesit e Partisë Demokratike, prisit të ishte në këto lista apo jo? Thash edhe një herë, un asnjëherë nuk jam marrë me listat e Partisë Demokratike. Natyrisht, jo themelues, por kam qenë një nga ata njerëz që në vitet 90 kam qenë shumë me qef gati të sakrifikoj jetën time. Budallënj ishim, mendonim që le të vi liria për shqiptarët, erdhi kjo ditë. Por ama kanë qenë ca lista në atë periudhë, që kur ti hyje në parlament, natyrisht do të shihe pak me ndroje se vinin mbi emra dyerve të mëdha të përndjekurve politik. Flokë të bardhat atyre që kishin kontribuar në jetën shqiptare edhe të komunizmit, po edhe të antikomunizmit. Pra, ka qenë një tjetër respekt, një tjetër dorë burrash, edhe burrash shteti. Sot këto lista unë nuk duhet të diskutoj. Thash, nuk diskutoj as listën e PS-s, as PD-s, as LSI-s. Për këto dy forzat e tjera që pak thash. Pak të standardin që është ndjekur për LSI. Për t'i hartuar. Për shumë, no? LSI-a ka bërë një list me gati të mitur. Dje, për shumë, më thangë ishe festuar 22 vjetor një nga kandidatet e Tiranës. U bëft 100 vjeç. Do rriden fidanisën e partisë, etjera, etjera. Po aje ka filozofin, kryetari Vasilis, dhe shtash Meta, që është president. Aje ka filozofin e ti. Do bëj një parti me të ri fare nga qesja. Dhe nuk e kundërshtoj askush. Bëri posojalistat. Ikën disa të vjetër gjoja me dëshirë. Ne dim shumë mirë se sa vështirë është ti çohesh nga karrikja. Megjithatë e luajtën teatrin. Ktu vjen puna kundërshtohet lista nga vet Partia Demokratike. Atëherë nëse kjo listë kundërshtohet, nëse ka një reagim brenda, nëse si kurr në 27 vjet ka patur dorëheqje që unë quaj masive, nëse janë 6 veta që largohen, njëri për motive kështu, tjetri për motive kështu. Dale. Dale se është një problem që nuk qen nga më shaka. Pra thash ne, nuk kam gjë me emrat fare. Në fund fare dhe këta që janë, po të ishin listat e kryetarit, të njëjtën status kanë. Domethënë këta janë punëtor që shtypin një buton. Ky është detyra e deputetit shqiptar. Deputeti shqiptar nuk është ai që thuhet në ose që thuajnë kushtetut. Përfaqësuesi i vullnetit të popullit. Jo, deputeti është një punëtor me rrogë shumë të mirë. I kryetarit partisë. Kryetari thotë, shtyp jeshilin, do shtypësh jeshilin. Shtyp kuqin, do shtypësh kuqin. Pa personalitet, pa dinjitet. Kështu është katandisë. Si e pat përfshirë në Alatë në lista? Këtyre kollovarëve që janë në lista. Zotin Duka, Zotin Mediu, Zotin... Shiko, kjo është me gjithë respektin që kam për gjithë ta që the, edhe atë që nuk the. Këta janë kollovarë. Do më thënë, nuk mundet një X partije që mos i ngjelet qefi askujt, i cili ka punuar 4 vjet, ose ka milituar, ose dhe shef kryetarin dhe një burrë ose dy burra të tjerë ose grua pa rëndësi ka, e shef ke lista Partisë Demokratike. Ma ai nuk un hy vetë në Partinë Demokratike. Pse do hysh ti si kryetar? Kjo ishte pasoja, larja e asaj me ashtu. E kësaj që zoti Basha i tradhtoi atë që tha Altini, tradhtoi edhe Alatët. Pse do ta pranonte zoti Basha futjen pa Alat? Rama ja futi Alatët. Ishte skenar që fillimor. Mirë, më mirë, dakor. Çfarë ka ndodhur siç ishte parashikuar? Por nuk mund ta lash këtë punë. Dhe natyrisht çdo demokrat është i fyer kur një Alat, i cili mund të ketë qenë era erës edhe kundërshtari yti, sot është listë fituese para teje dhe ti je përjashtuar. Nuk mund të ja lash këtë gjë kështu. Koalicion është koalicion, lista partisë është listë partie. Kthehemi se më pyet disa herë për listën, unë listën unë e kam mbyllur, pra nuk kam gjë nominalisht me ata që janë listë, ta gëzojnë, jetë lumtur, ajo listë dhe mënyra se si u bë, ka shkelur
standardet demokratike në mënyrë flagrante brenda partisë. Do të thonë nuk është respekt, unë mbaj mend për herë të parë që kam votuar në diktaturë. Dhe mbaj mend që Fronti Demokratik, unë kam patur shtëpinë kombinat atëherë, Fronti Demokratik na paraqiti tre kandidatura. Një inxhinier, një punëtor, edhe shokun Adil që ishte kryeministri. U diskutuan kandidaturat, u thanë fjalë shumë të mira për të gjithë, por në fund fare thanë shokun Adil. Po formalisht u bë more. Edhe në diktaturë, nuk e vendosi Enveri. Ne prurë diskutuam front, diskutuam ne katundarët atje, që të zgjidhet Çoku Adil. Edhe pastaj u votua, mori 99.9% Çoku Adil atje. Këtu kryetari i partisë vjen bie një listë, thotë kjo është lista ime, thotë, edhe nuk i heq as i presje. Dakort. Po kjo nuk është demokraci. Kjo nuk është bindje dhe besim për mua që ti do bësh një anë, nëse do bësh perandori, do është Bonaparte do bëj, kjo quhet republikë re, jam dakord. Po ne republikë kemi pritshmëri nga standardet e republikës, republikë është mbretërimi i popullit, do të thotë. Demokracia ka ca standarde, ka ca norma, pra ti nuk mund bësh po themi televizor, po ta bësh me bukë peshku. I do ca arzualle ajo, që ke korendi, që ke përshtatse këto gjëra. Pra demokracia i ka këto arzualle të veta. Ka demokracinë brenda partisë, ka forume, ka ligj. Duke filluar që kodi zgjedhor që është bërë çarçaf. Marrveshja bëhet, po bëhet rrafsha të ligjit. Kështu që duke i shkelur të gjitha në mënyrë konstante duke prodhuar një krizë, gjoja për të mbyllur një krizë tjetër, lista është sebepi. Gjithë pjesa tjetër është kjo që shohim, është një krizë e prodhuar. Dhe është, për fat të keq, që mua më dhëm, është dëmtim me koshiencë, sepse ka njerëz që thonë që s'di Basha, nuk ka përvojë Basha, nuk ka aftësi drejtuese Basha. Nuk mundet ta besoj që një njerëz që ka një jetë personale shumë sukseshme. Pra një njeri që ka një karrierë brillante, tjetë pa aftë kronik, se njeriu mund të jetë, gjanë me kupton. Pa ishte deputet, pastaj u bë ministër i suksesshëm, u tha. Ministër i brendshëm i suksesshëm. Kryetar bashkie, kryetar partie. Tani nëse ti në gjithë këtë karrierë ke kuptuar që je i pa aftë, o jep dorëheqjen ose korrigjohesh. Nuk mund të jesh i pa aftë kronik, po ti duhet vazhdosh të drejtosh të parti. Të bëjë ndryherë mirë, po ta marrësh drejtien e evolucionit bashës, nga momenti që bëhet kryetar bashkie, pa që bëhet një figurë e veçantë nga të tjerët, kryetar bashkie dhe pastaj kryetar partie, dhe deri më sot, ti të mendosh që ka bërë një herë një veprim të duhur, ty të këndmëndes, nuk e gjenë dot. Po ta shohësh, çdo veprim që ka bërë, çdo gjë që ka kryer, ka si vetëm probleme. Dhe ka qenë gjithmonë me gabura e mundshme. Tani ka një rregull probabilitetit matematikor, që nëse ti vën një budalla, njëherë do ia fusi po, njëherë po jo. Pra njëherë do gaboj, njëherë do ia fusi siç duhet. Pra qorrin shenjë që quhet apo jo. Ke Basha, fatkeqësisht nuk gjen asnjëherë që ti ke rënë aty ku duhet. Dhe kjo nuk është e padashë. Mënyra se si ai ka hyrë dhe mënyra se ai ka vepruar ka qenë gjithkohës një diversant i Sorosit me një agent perfekte, duke shfrytzuar konjunkturat me Sali Berishën dhe me Partinë Demokratike për të marrë në dorë atë parti. Dhe për ta përdorur pikërisht për këtë ditë që jemi sot. Kujtoj që Erjon Velia nuk mund të bëshe kur kryetar bashkisë në Tiranë, nëse Luzim Bashas do të kishte kthyer në një rënoi bashkinë e Tiranës. Pra në kuptimin e dështimit total. Kujtoj që Luzim Basha nga 28 shkurti, 2015, më fal 2016, 20 shkurt 2016 deri në periudhën 31 dhjetor 2016 ka monitoruar këtë fakt. Në faqen e tij Facebook s'ka përmendur kur emrin Erjon Velia, sikur ekziston. Dhe po të shohësh Erjon Velia mbretëron i qetë në Tiranë se ka Luzim Bashën gjithkohës suporter. Domethënë, ky person nuk gabon asnjëherë për të bërë gabim. Pra gjithmonë bën gabim. Çdo veprim që kryen, lista, organizimi i partisë, strukturat, heqja kryetarëve, vendosja e kryetarëve, organizimet politike, siç e drejtoi Bashkinë Tiranë, çdo gjë e bën gabim. Ju mendoni që budallaj më i madh s'do e kishte, s'do e binte si çorrim shën herë, tamam siç duhet mirë? Jo, ai gjithmonë keq. Pse? Sepse është një skenar i ti planifikuar deri në detaj për të çuar në këtë ditë që ne jemi sot këtu ku jemi. Më fal. Në shkurtim, hyn njerëzit në çadër se Rama ishte koka e mafjes, dakor? Dhe do blinde votat me Ashashin. Dhe që Shqipëria ishte me Ashash. E para punës herë, unë këtë tezë nuk po e dëgjoj në fushatë. E dyta, ministri i brendshëm është i Partisë Demokratike. Ke parë në i vazo Ashashit kapet, jo parcel. Qëfar po ndodhë? Po vërtetohet, do thënë Rama,
po zbardh faqen e vet, po vërteton tezën e kundërt, pra ja që Krisma nuk ka patur, sepse ministri opozitës, task force anti-drog, nuk po gjen drog. Pra si ka mundësi opozita duke ditur këtë gjë ta merrte këtë bardhë këtë përgjegjësi? Ka marrë ministrin e brendshme dhe task force-un anti-drog. Dhe s'ka gjetur drog. Çdo pislëk që është bërë në Shqipëri nga kjo rinjë. Prita mbyllësi argumente. Çdo pislëk që është bërë 4 vjet është larë për një javë. Tani, teza dje diku po e thoshte një deputete e PS-s, gjetëm drogën e Lazaratit, e shkatruam, pastaj vitin tjetër këta gjetën mundësi edhe e mbollën, e shkatruam dhe si vjet ne s'kemi drog. Kush e thot këtë? E thot opozita. Apo e thot më Blerin, domethënë ky Edi Rama kishte lënë këtë korrat e kësaj Merhashash e hidh për vota apo i ka lekë të drogës që do të blej. Nuk po e dëgjojmë zotin Basha me këto teza, këto argumente. Kështu që edhe mënyra e bërjes fushat. Pastaj një pyetje tjetër, ti jeton Durrës. Unë Tiranë nuk kam parë zyrë elektorale të PD-s. Keni parë në Durrës ka? Ke parë? Jo. Në shumë qytete s'ka. Po mirë, si ka filluar kjo fushatë burr pa i co beze kur i thot. PD. I ka këto simboli PD apo ka ndryruar? Ka rilindur PD-ja. Ju ka qenë premtimi Edi Ramës apo? Po, i pari. No. Do t'japim shansin atë Partisë Demokratike të rilindë. Dhe deri tani kam bërë. Tani Armiu e bëri shpjegimin shumë thjesht, sepse ai është thelbi. Dhe duhet të dëgjojnë gjithë teleshikuesit. Edi Rama ja u ka nxjerr jetën shqiptarëve 4 vjet, ja u ka shkatruar jetën, kanë vdekur njerëz, kanë vdekur njerëz. Morën malet, u arratisën njerëzit, morën skafe, përfunduan kamion në përurat e Francës, duke pritur La Manche për të hyrë në Angli. Shqiptarëve u shkatrua jetën, u shkatrua biznesi, u shkatrua prona, droga e Shqipërisë pushtoi Evropën etj. Ke parasysh, i bëri gjithë ato Rama. Brenda një jave, Rama me Luzin Bashën pastroi komplet gjithë pistokun. Kader Rama si burri mirë fushat, durr xhepa sportiv, t-shirt, xhaketa sportive, e ka për qejf tash fushatën. Pse? Sepse Basha Shërbeu brenda këtij skenari që ne themi që këtu ka një lojë, këtu ka një teatër, që njerëzit po gënjen se Basha po lufton me Ramën, është një skenar 3 vjeçar i përgatitur nga George Soros, sepse atë kemi vetëm një fakt publik që i vërteton të gjitha gjërat, që është takimi George Soros me Luzin Bashën dhe dokumenti sekret që u zbulua nga WikiLeaks në DigiLeaks, që është Luzin Bashë që ka firmosur për reformën drejtësi, ka emrin aty me George Sorosin, më kupton ka emrin në dokument. Më këto janë dokumenta vëlla që nuk mund të thotë dot njeriu, jo. Tashi ne kemi këtë situatë. Rilindja ka dalë lar, ka dalë shplar, ka dalë pastruar nga të gjithë vujtit që ishte aktor shqiptarëve. Nga gjitha krimet që ishte implikuar, sepse PD-ja i pastroi fytyrën. Më fal, a kishte ëndër më të madhe për Edi Ramën? Më shpjegoni ju, që të gjithë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian të dilnin krah. Që përfaqësues nga Amerika të dilnin krah, përfaqësues të Trumpit. Thoshte që do i njohim zgjedhjet vetëm me Ramën, apo jo? Që PD-ja nuk futen zgjedhje se këtu ishte diktatura, apo jo? Ndërkohë që zyrtari amerikan që erdhi ishte njëri Sorosin, dhe që gjitha një teatër që luante Basha me Sorosin, që ti bën impresion Berishës si tërhiqe. Dhe kërcënonin Berishën me vettingun ndaj fëmijës vet. Mbani më komisionin parlamentar me çka u mbyll parlamenti? Me çka komisioni e ti mor? Me çezin apo jo? Ku i vënë emrin Shkëlzenit apo jo? Po pra, kjo ishte një lojë, ishte një teatër i Luzim Bashës me Edi Ramën, me rritin ndërkombëtar të Sorosit. Ju i keni parë videot se si George Sorosi një javë para se të vinin të bënin presion përfaqësuesit e Bashkimit Evropian që do njohin zgjedhjet dhe pa opozitën apo jo. Shkoi puthi për qafoj George Soros, e ke pa videon besoj. Kur Sorosi pudhe për qafot me presidentin e Komisionit Evropian, me Hanin përkatës, me Kalisterin, pra me të gjithë. Dhe kjo ndodhi vetëm një javë para se ta shpreshin që do i njohin zgjedhjet pa opozitën, gjithë ai teatër. Edhe amerikani që erdhi ishte pjesë administratës Obama, i mbetur para se të japi dorëheqjen, i njohur për ditë me Sorosin, dhe pikërisht Basha që gjëja kishte kontraktuar kompani lobimi në Amerikë, efektin e pati zero për të informuar në Amerikë problemet e Shqipërisë, apo jo. Në fakt ka qenë gjithë ai teatër. Është një teatër i madh ku Luzim Basha kishte për detyrë të mbajë dhe 4 vjet një moshës Edi Rama në pushtet që ja u nxiu jetën shqiptarëve, shkatroi Shqipërinë e çoi drejt shkatërrimit të vendit në vet dhe Basha është spioni. E di çfarë thoshte Hitleri se ka urrente më shumë nga të gjithë. Ata tradhtarë që ndihmonin të pushtonin në vendet e tyre. M'fal, një sekondë, do të Luzim Basha është një quisling që ndihmoi Ramën të pushtoj për PD-n, të shkatroj PD-n, që të mbaj Shqipërinë. Tani pyetja që lind, jam duke pyetur ndoshta të parë demokratët. Po më valla çfarë interesi ka ky njeri të shkatroj partinë e vet? E para punës erë pak të erë që Rama ti edhe 4 vjet kryeminist. E dyta,
që këta të bëjnë një qeveri të përbashkët, duhet që numri të jetë sa më i vogël. Do të thënë i deputetëve. Se nëse po themi merr Rama 69, merr dhe 69 Basha, s'mund të bëjnë qeveri të përbashkët. S'ka sens. Atëherë duhet që PD-ja të dalë sa më keq në zgjedhje, mundësisht forcë 8. Prandaj bëj thirrje unë, çfarëdo që ndodh, duhet me votu demokratët, Partinë Demokratike, të tjerë të kryq. Unë dhe ky burr do votojm kryq dhe vëm kryq fletës si mbetar PD. Se tani janë të gjithë në një vaf. Por në qoftë se Partia Demokratike merr një rezultat dhe mundësisht del forcë 3. Atëherë janë të gjithë të drejtat e Zotit dhe moral para elektoratit thosh tani ne hym zgjedhje me vonesë, ju e dini se si ndodhi kështu kështu, hym të paorganizuar dhe po vazhdon mungesa organizimit. Na sabotuan këtë vjetrit. Të orientuar, po hym të vjetrit, po nuk kishim flamuar këto gjëra, po zgjedhëm listat, morëm këtë rezultat. Tani çfarë të bëjmë? Bëjmë një qeveri dhe të kemi 90 ca deputetë bashkë. Do rrinë pabukë dhe 4 vjetër njerëz thotë. Por neve do e fusim në Europë. Ne pun shofer, ne pun drejtor. Ne do hapim negociatat. Po do vim projekte. Po dhe këto vendet e punës që thotë Altini. E ke lexuar marrëveshjen çfarë? Jo prit Altini, një sekond. Çështja është këtu. Keni parë juve këta që janë afër nëpër struktura të PD që godasin LSI-n? Kanceri është LSI-a, e keqja është LSI-a etj etj. Sepse normalisht LSI-a duhet të jetë në opozitë. Krijohet kjo qeveria që do na fusi në Europë, halva me shumë sheqer etj etj, edhe një opozitë. Po keni shkruar pra shikoni jo më fal, keni marrë dhënë forcë 3. Jo një sekondë, e ketë shkruar në marrëveshje, e ketë shkruar në marrëveshje që marrëveshja Basha Rama ka këto tre pika. Reformën e madhe zgjedhore pas zgjedhjeve. Reformë kushtetuese dhe luftë kundër drogës pas zgjedhjeve dhe mbi të gjitha që është ajo aty zbatimi implementiv from reformës drejtësi. Kto do bën pas zgjedhjeve? Pra kjo marrëveshje ka efekt dhe pas zgjedhjeve. Atëherë, kush do i përballoj këto gjëra? Një qeveri përbashkët. Ne themi që forca e tretë e kemi shkruar në gazeta dhe në mediat e vitit 2015 që PD po lufton që të bëhet forca e tretë. E ketë shkruar, kërko Altin Goxhaj, kërko Armi Shkurti, i ketë shkruar, e kemi thonë që atëherë, pse? Po ne dinim më qartas kush është ky pazar. Nuk ka aftësi parashikuese siç na thonë. Është thjesht ne e dinim ç pazar kanë bërë. Dhe u kemi thënë po s'na ka dëgjuar njëri, ky është problemi. Dhe sot këta në PD, ju janë hap syt me shumë vonesë, po mundon të kuptojnë, por duke qenë gjithmonë në pengun e presionit që më lini këto teori konspirative etj etj, harrojnë të kuptojnë që çdo gjë që ka ndodhur ka vetëm një përgjigje. Ky pazar i pisët që bën 2014-ën. Se çka atëre filloi kjo punë, që të shkojë në këtë formë. Zoti Shkurti, Zoti Goxhaj, më falenderoj që. Jo, prit, doja të bëja një koment shkurtër për listën. Po. Për standardin e listës. Po, për listën, për listën. Henri Cili i ka dhënë Luzim Bashës 7 emra të sigurt sklever. Ju do dini që njerëzit ka Henri Cili kanë shumë lidhje të ngushtë me qendrimin pro ligjit të arsimit të lartë. Sipas Edi Ramës. Gjëgjëa Basha e kundështoj. Basha, Basha, bëjta, takoj, Basha dhe një cili janë dy veze binjakullat, nuk ndajnë, leqë bëjnë se ku tjetë. Basha ka 7 debutet të Henri Cili që i ka sklever, që do thot, do të kalin me Ramën në moment që do duhet tjetë situata në krizë. Pa në qëfë se kryot një problem me Bashën, në PD-a të kalin me Ramën direkt. Në atë list, Basha ka 15 emra që i duhen Ramës për qeverin. Dhe Basha ka bërë një list për të pasur 15 kamikazet Edi Ramës bërna listës. Këtë që po them jemi sot këtu, ja ku po na dëgjon Mileti. Dhe shkurti të gjë tjetër për ta mbyllur? Po kjo as hapet as mbyllet. Ky është një proces shumë i gjatë. Unë uroj me shumë dashamirësi që demokratët që na kanë dëgjuar, ta dinë që ne jemi me ta, që ne kemi qenë dhe jemi në opozit me të keqen, kemi qenë 4 vjet në opozit me Edi Ramën, por edhe me aleatët e tij, tashmë e mbrapa, që nuk është fundi, por është fillimi. Unë demokratëve do t'i lutesha të votojnë Partinë Demokratike. Të tjerëve t'i vënë kryq letrës, ata që nuk e gjejnë veten në këto zgjedhje, t'i vënë shkojnë votime, t'i vënë kryq, sepse ai kryq mund të jetë lindja e një force krejt të re, e cila mund ta mbylli vërtet tranzicionin, një force antikorrupsion, antimafia për vërtetë. Zoti Shkurti, Zoti Goxhaj edhe një herë, faleminderit që ishin. Mfal, më fokuso kamerën. Kryq votës. Edhe një herë faleminderit që ishin në misionin këtu në Shtrim. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte konversimi për sot, ishim me gazetarin Armin Shkurti dhe avokatin Altin Goxhaj. Në qendër të emisionit sotëm ishin pikërisht listat e Partisë Demokratike. Unë ju lë sërish takimin e emisionit të ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.